Pas fiksi një muaj, vendi ynë do të bëjë një vit në kthetrat e pandemisë së COVID-19. E pikërisht në këtë periudhë po njohim shifra rekord të infektuarish, ku dhe të rinjt nuk janë më të paprekshëm. Tek moshat 25 deri 35 vjeç dhe 35 deri në 44 vjeç po shihet rritje e incidencës. Vetëm në javën e parë të shkurtit janë infektuar 7209 qytetarë, ndërsa kanë humbur jetën 80 persona. Tirana vijon të jetë zonë kuqe me mbi 18000 të infektuar aktiv. Fatkeqësisht nga viktimat e kësaj jave 43 kanë qenë në Tiranë. Koronavirusi nuk po i kursen as moshat e reja duke shkaktuar viktima mes tyre. Edhe shtrimet në spitalet COVID janë shtuar, ku po marrin trajtim mjekësor mbi 430 pacientë për shkak të fluksit të shtuar, kryesisht në dy strukturat kryesore COVID, çka po sjell edhe zaurim të kapaciteteve të tyre. Çdo ditë po dërgohen më shumë pacientë drejt COVID-3 dhe 4. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, 78% e shtretërve në spitalet COVID janë të zëna, ndërsa 32.6% janë në reanimacion. Ndërgjegjësimi tek qytetarët është thuajse zero, duke nisur që nga mosmbajtja e maskës deri tek grumbullimet masive, më së shumti tek të rinjt që mbushin baret, restorantet e qendrat tregtare.